Si mbrëma miqësërdhët në emisionin debatues, Klik Plus, Bashkimi Evropian në të gjitha raportet e veta vazhdimisht konstaton ndikimet e politikave qeveritare në sferën e medjave, ndërsa në raportin e fundit të progresit, kritikat ishin edhe më të drejtë për drejta dhe më të ashpra. Fakti që në 80 faqet e raportit fjala media përdoret 70 herë është një tregues simbolik për nevojën për korrigjim të kësaj sfere. Çështja e medjave ishte pjesë përbërëse e krizës dhe të rjezës së bisedimeve në përgjinë dhe kusht esencial për mbajtjen e zgjedhjeve të besueshme. Deri tani reformat në media nuk u realizuan dhe, si thuhet në raportin e progresit, Maqedonia vazhdon të vuaj krizë mediatike. Si pas Freedom House, Maqedonia ka media jo të lira. Është e fundit në rajon sa i përket lirisë medias, apo e 122-ta në bot nga 199 vende. Sonte në ditën botërore të lirisë medias, në studio debatojmë për gjendjen e pushtetit të katërt medias. Atëherë kam derin sonte në studio të kem 4 zotrinj, prej cilve 2 për herë të parë në Klik Plus. Në anën time të majt, profesori Imer Ismaili, profesor Mirsevini. Mirsevini Gjeta, faleminderit për ftesë. Pranti është kryetari i Shoqatës së Gazetarëve të Maqedonisë Naser Silmani, Naser Mirsevjen. Mirsevjen. Dhe ata që përmenda për herë të parë në Klik Plus, një nga themeluesit e gazetës Koha, gazetari Ilirim Illovi, Mirsevjen. Mirsevjen. Dhe Petrit Saracini, ekspert mediatik, sonte në studio nga Civil Qendra për Liri. Mirsevjen. Para jush keni butonët të kuq dhe të gjelbër, të cilët do t'i përdorni gjatë debatit për të replikuar apo për të plotësuar folësit e tjerë në studio. Pyetjet të drejtohen të gjithve, sepse të gjithë duhet të ipni vlerësim për gjendjen e lirisë medias këtu në Maqedoni. Profesor, të fillojmë nga ju, a reflekton gjendja në media, gjendjen e sistemit politik në Maqedoni, apo nëse mediat janë pasqyre nivelit të zhvillimit dhe demokracisë, çfarë demokracie ka Maqedonia duke u bazuar në raportet për lirinë e medias këtu? Para se të përgjigjem pyetjes suaj, më lejo të bëj një përjashtim nga kjo bisedë që kemi, të uroj një fitore shumë të madhe të shqiptarve në arenën sportive, antarësimin me të drejta të plota të Kosovës në UEFA, që për mua nuk është një lajm i çdo ditëshëm, por është një lajm me rëndësi kombëtare dhe doja ta ndaj këtë me bashkëshikuesit tan. Do t'ju uroj të gjithë atyre që do të jenë pjesë strukturore sportive e Europës të kenë sa më shumë suksese dhe na prezantojnë si shqiptar kudo që të jenë në të gjitha nivelet. I bashkangjitem me urimin. Pjesa e përgjigjes tuaj është në një mënyrë shumë e lehtë për të përgjigjur dhe jashtë zakonisht të ndërlikuar për të sqaruar. Kur e them këtë, kam parasysh ambientin në cilin jetojmë ne. Ka vite në bas që ne jetojmë në një sistem që në mënyrë metodologjike ka instaluar abnormalitetin shoqëror. Duke injoruar tërsisht atë çfarë është ndërtuar si sistem politik dhe juridik, por mbi të gjitha me rrezikshmërinë më të lartë edhe sistemin etik që kombet qytetarët e kanë pasur në këtë vend. Imaginoni kush na kanë qeverisur neve këto vite në të kaluar. Ju kërkoni liri të medias, kërkoni liri personale, grupore, nacionale, individuale. Ndërkohë kur shteti me mekanizmat e tij represiv, totalitar, pak a shumë me metoda të ndryshme të gjithë neve në është futur në pjesën më private që mund të aketë njëriu. Sa që dal nga dal do të dëgjojmë, kur ky shtet me mekanizmat metodologjik, teknologjik, njerëzit u ka prekur privatsin, lere privatsin, intimitetin, në janë futur, shteti është futur në krevat ku flej unë. Shteti është futur në dhomat e fjetjeve të njerëzve të rëndësishëm të shteti, të shumë ambasadorëve, njerëzve publik, këtyre që i ke këtu të gazetarëve, profesorëve, njerëzve të cilët kanë pas një vlerë në këtë shoqëri, por si pas totalitarizmit dhe konceptit të mbrapsht logjik të kësaj qeverie, ata kanë qenë edhe njerëz të rrezikshëm se është dashur të përdëngjoha. Dhe ne tani flasim për media. Si mund të kesh media të lira, kur praktikisht e gjithë shoqëria funksionon si e instaluar dhe e totalitarizuar. Mediat janë pjesë përbërëse dhe reflektimi shoqërisë.
Nuk mundet gazetari dhe media të jetë përmbi atë që farosht në shoqëri. Media ka një rol të pasqyroj realitetin shoqëror dhe eventualisht të ndryshoj atë. Por ajo nuk e jep atë realitet, nuk e bën atë realitet. Realitetin shoqëror ose realitetin e përgjithshëm, ambientin e përgjithshëm përbëjnë institucionet e sistemit, si që janë tre elementet kryesore. Dhe e katërta vinë mediat. Në një gjendje kaotike të sistemit vlerave në këtë vend, të kërkosh diçka që të funksionoj normalisht, është e pamundur, është një mision i pamundur. Dhe gazetarët këtu që janë përfaqësues më eminent të mediave këtu, të hapim debatit, të flasim edhe për këtë, por unë personalisht, si ta mbyll këtë ide, qëndrimi im është ky, kur janë në pyetje gazetarët si profesion, nuk flas për emrat e përveçëm. Ka aty, edhe aty ka njerëz të pandershëm, ka njerëz që kanë humbur udhën në borë, ka njerëz që vetëm mbajnë epitetin gazetar dhe janë anti-gazetar, por në parim, për mua gazetarët kanë të drejtë gjithmonë, edhe atyre kur nuk kanë të drejtë. Kam parasysh pikrisht profesionin e tyre, i cili për nga vdekshmëria apo mortaliteti, si profesion që ushtrohet është i dyti me jetë shkurtësi më të madhe në botë. Dhe këto janë statistikat e OKB-s. Të parët me jetë më të shkurtër janë minatorë, dhe të dytët për nga jetë gjatësia, ose më saktë për nga jetë shkurtësia, janë gazetarë. Dhe unë pikrisht në këtë koncept kam një konsiderat madhe për gazetarët, sepse edhe vete kam punuar këtë punë një periudhë, dhe ndoshta jam edhe subjektiv në këtë. Por, të jesh gazetar në Maqedoni, kjo do të thotë të vetë sakrifikohesh. Si do qofë, sonte lini pak subjektivitetin, sepse edhe mediat ka nevoj për kritika, besoj. Në gjithë mënyrat për kritika duhet të jenë në kuptimin e asaj jo sa për të thënë diçka. Në parim jam për këtë, që kritika të mbulohet në mënyrë absolute me argument. Sepse kritika pa argumente është sharje, është shpifje. Dhe atë gazetarët e mirë kurse praktikojnë. Një gazetari mirë kur nuk flet pa argumente, sepse aje di që po foli pa argumente, aje shpif. Dhe shpifja nuk është kategori që përpichen këtu ta bëjnë kategori juridike. Është kategori morale dhe kategori profesionale. Në kuptimin e asaj që ka dy lloje të cenzurave. Ka një cenzur që është sistemore, që në këtë shtetë funksionon në mënyrë perfekte, dhe më e rrezikshmja për shoqërit, si që jemi ne, është autocenzura. Unë kam përshtypjen që Maqedoni ka shumë më tepër autocenzur, se sa që ka cenzur. Dhe këto dy tema nuk besoj që janë të panjohura për të tre bashkëbiseduesit e mi. Do t'i debatojmë gjatë emisionit sonte. Nasser, është një mision i pamundur, media e lirë, si shtot profesori, dhe sa arrin media të pasqyrojnë realitetin e kësaj shoqërie? Ashtu pajtoj me profesorin se në një vend të jo të lirë, është të pamundur të keni media të lira, sepse koncepti i vendeve jo të lira, apo autoritare është që një grupi vogël njerëzish imponon vullnetin bi shumicën apo qytetarët e vendet. Dhe ne nëse presim që kjo klik e pushtetit, që unë mendoj se është krijuar që nga pavarësimi i Maqedonisë së këndej, refuzon të demokratizohet sepse e ka të qartë se si kur pushtetin në Maqedoni të konstituoj apo të buron të nga vote e lire qytetarve, ato do të humbin pushtetin, se ato janë pakic në Maqedoni. Ku është fuqia atyre? Fuqia atyre është se i trashëguan institucionet e rëndësishme të shtetet, e keni ju shërbimet sekrete, e keni policin, i keni ekonomin, e keni gjyqësin, do thot të gjitha instrumentet represiv të pushtetit, për mes të cilit ushtron presion mbi qytetarë dhe i kontrolon ata. Sinqerisht, në Maqedoni ne kemi një situatë paradoksale. Kemi një kushtetut demokratike dhe në anën tjetër kemi një sistem që s'ka lidhje me parimet kushtetuse të këti dokumenti më të lartë. Dhe atëherë shtrohet pyetja, si është e mundur që 25 vjetë në Maqedoni të krijohet një monster sistem, i cili është jashtë çdo norme juridike që është kushtetuta e Maqedonisë. Mendoj se
edhe ideja kur është miratuar kushtetuta e Maqedonisë, unë nuk besoj se ata që e kanë shkruar kushtetutën dhe ata që e miratuan kushtetutën, kam pasur në mendje që atë kushtetutën në njerë të zbatojnë. Ideja ka qene thjesht vetëm të miratojnë një kushtetut e cila përmbush disa standarde ndërkombëtare që Maqedonia të bëhet të pranot në kombet e bashkuara dhe të etablot në arenën ndërkombëtare. Ndërsa, për demokracinë e brendshme, atëherë do vendosin këto në çallnikat këtu që i kemi 25 vjet. Cili është sistemi që do thot pushteti, ky pushteti imponuar i dhunshëm, sepse nuk është pushtet që buron nga vota e qytetarëve, kontrollon median. Mendoj se duhet jemi të sinqertë se nuk është vetëm presioni që instrumenti vetëm për disiplinuar median. Ka edhe disa forma tjera të presionit, që unë si gazetar dhe si përfaqësues i shoqatës gazetarëve, i kam vërejtur gjatë punës time. Përveç kërcënimeve, burgosjeve, rrahjeve, përgjimeve, etiketimeve, diskreditimeve që bëhen për çdo ditë, mendoj se ky regjim dhe ai më parshmi ka përdorur një metodë shumë perfide të diskreditimit gazetarëve. Përmes indoktrinimit politik, apo përmes futjes e gazetarve, apo diskreditimit gazetarve dhe ku i lidhur me strukturat caktuara politike, që ofshin të ato të lidhje social-demokrate, apo të vëmëros, dhe të shqiptar që ofshin me PPD-n, PDSH-n, apo gjitha ato parti, do të ka pas një sistem shumë perfit, i cili në një mënyrë i ka joshur gazetarë që të bëhen pjese ati organizimi politik, duke menduar se në këtë mënyrë ato kontribojnë për çështjen kombëtare, për çështjen e drejtave shqiptare, për media, për lirinë e medias, në fakt janë shëndruar në një viktimë e politikave të ati sistemi totalitar. Dhe forma më e brutale e kontrollit medias ka qenë lidhja medias me krimin e organizuar. Unë kam pasur disa herë raste që të shoh këtë realitet të zymë, kur media, gazetar, koketojnë, mendoj gazetar jo profesional, e kuptojnë, nuk flasim për gazetar profesional, që kanë lidhje të çuditshme me nën tokën. Dhe kur gjithë këto elemente ju i veni në tavolinë, atëherë kuptoni se qëllimi vetëm i pushtetit është të diskreditoj gazetarin dhe gazetarin. Dhe në një mënyrë të rënoj besimin e qytetarve në gazetarët dhe median. Sepse si kur media dhe gazetarët kishin besim, opinionit u beson të medjave dhe gazetarëve, atëherë ndikimi i partive i këtyne subjekteve politike do të rrezikojë. Vetëm duke kompromituar median me njerëz të korruptuar dhe jo profesional, ata krijojnë një realitet të rrejshëm para opinionit se të gjithë gazetarët janë të korruptuar, se të gjithë gazetarët punojnë për partitë politike, se të gjithë gazetarët koketojnë me sektor ndryshëm të institucioneve të rëndësishme të shtetit. Kemi më i drejtë pjesa, ekziston një bindje kështu në opinion se pjesa më e madhe gazetarëve koketojnë me shërbimet sekrete, me krimin e organizuar, dhe atëherë kur ekziston kjo dyshim e opinionit, atëherë shumë vështirë, misionin e gazetarëve bën edhe më të vështirë që të luajnë rolin që duhet të luajnë një shoqëri demokratike. Vetëm edhe një fjali e di që e zgjata pak, kur shoh sisteme tjera mediatike në botë dhe përpiqem ta krahasoj me sistemin ton mediatik, unë nuk jam në gjendje që ta vej në asnjë sistem mediatik. Qysh në vitin 1956, një shkencëtar, Zibert, ka bërë klasifikimin e sistemeve mediatike. Dhe e thotë se ekziston sistemi sovjetik, sistemi korporativist dhe sistemi i përgjithësisë sociale. Qarë do thotë? Sistemi sovjetik e kemi qartë, e dim se media në shikon të si mjetë për promovimin e ideve politike. Sistemi korporativist, ideologjisë politike. Sistemi korporativist është ideje e njerëzve të pasur, që duke formuar media të bëjnë biznes dhe të fitojnë para. Dhe koncepti fundit është i përgjithësi social, dhe thotë, po, është biznes, me gjithat media ka përgjithësi sociale dhe duhet të sillet me koreksin dhe opinionit. Ju lutem, unë nuk mund të sistemi më i afërt i Maqedonisë, nga këto tre sisteme është ai sistemit sovjetik.
Dikush do të thotë se është absurde Maqedonia 25 vjet është demokratik, ka një farë procesi të transformimit, si është e mundur të jetë ta veni ju në një sistem sovjetik. Ajo është aftësia e këtij sistemi për të mbijetuar transformimin. Do thotë 25 vjet ne kemi ende si thosh një komunizëm të rrënshëm në Maqedoni. Kemi ne shumë parti, po kemi një mendësi politike. Dhe këto parti që ekzistojnë, mendoj unë i quaj të regjimit, partitë më të mëdhaja, mendoj se janë pjesë e një loje dhe ato do bëjnë shmos që Maqedonia të mos demokratizohet dhe Maqedonia të mos jetë e lirë. Rrjedhimisht edhe të mos ketë media të lirë. Vetëm të lidh bashkëbisedën nëse më lejon. Më lejon? Të lejoj nëse është pyetje në fakt. Unë kam këtë përshtypje dhe vlen për të tretë, nëse hapim çështjen e debatit. Deri në vitin 90 formalisht, 90-91, formalisht gazetarët kanë qenë punëtor shoqëror-politik. Dhe i kanë shërbyer Komitetit Socialist të Popullit Punonjës. Ka qenë kështu. Lidhje socialiste. Lidhje socialiste të Popullit Punonjës. Dhe dihet, është ditur profesioni i tyre, çfarë është dashur bëjnë, sepse kanë jetuar në një sistem ideologjik. Pyetja ime dhe halli im në këto 25 vite, për cilave 20 vite i jetoj intensivisht në Maqedoni. Sistemi ka ndryshuar, por jo edhe mendësia e gazetarisë. Dhe të gjithë me përjashtime, me shumë respekt, për përjashtime. Jo, sistemi juridikisht është ndryshuar, tani nuk mund. Juridikisht, jo, e kam për të gjithë. Formalisht. Formalisht ka ndryshuar, por si mendësi dhe mënyre të menduarit, kam përshtypjen që këtu, me respekt të madh për përjashtimet, por në përgjithësi, ne vazhdojmë të funksionojmë duke qenë punonjës të sistemit socialist dhe veçeverisës në Jugoslavi, si koncept. Sepse nuk jemi të shqiruar në këtë fazën e tretë që e përmendët ju, që ne të flasim me koncept dhe moral profesional dhe social. A ky do të thotë që gazetarët të ndjekin të vërtetën, pavarësisht kostos. Më falë, kusht Maqedonia është e ndjekur sot të vërtetën? Të gjithë kanë të vërtetat e tyre. Një vërtet e majtë, dikush e ka të djathtë, dikush e ka të korruptuar, dikush e ka të shantazhuar, por nuk ka një të vërtetë të vërtetë. Dhe problemi i kësaj shoqërie është pikërisht kjo. Dhe unë këtë nuk e shoh si hendikep vetëm gazetarëve, por i gjithë shoqërisë në përgjithësi. Gazetarët dhe gazetaria janë vetëm pjesë e shëmtuar e këtij ambienti çoroditur. Ne, unë mendoj kështu, ndoshta e kam gabim, por ne vazhdojmë si gazetari të trajtohemi, gazetarët vetveten ta shohin shumica e tyre përsërisë si gazetar, si pjesë e popullit punonjës të sistemit. Ne më tepër i përngjajmë atë sistemit sovjetik se sa Lirim, kujt i shërbejnë mediat sot? Shumë pyetje me vend, do thotë Maqedoni ka shumë media, do ta pranojmë. Ky treg nuk ka mundësi ti konsumon gjithë ato media dhe të mvaren ato media nga tregu i lirë. Edhe vim në konstatimin se kush i ka hap ato media, pjesën më të madhe, të spaku ato që kritikohen edhe që i prishin mesataren e Maqedonisë në klasifikimin e lirisë mediave në botë, janë ato media të cilët janë themelu ose përkrahen prej partive politike. Edhe ne tash kret po i dim diagnozën, më shumë kisha dash të flasim edhe për zgjidhjet e kësaj situate. Unë nuk du të amnistoj gazetarët, unë them se gazetarët janë fajtorët kryesor për këtë gjendje, sepse Napoleon Bonaparte ka thënë njerëzit luftojnë kur preket më shumë interesi i tyre sesa për të drejtat e tyre. Dhe politika ka ditë shumë bukur të menaxhon, do të thotë, gjitha këto obstruksione dhe në ndaj gazetarisë në vend, nuk i ka sulmu gjithë për një herë, po një herë me një periudhë, me një shtresë të gazetarëve, me një qendër caktuar, medjave, ka pas një sjellje, pastaj një sjellje tjetër, do thotë, sipas nevojave. Pyetja është këtu, sa ne kemi arrit të kundërvihemi, do thotë, edhe të identifikojmë interesin ton, i cili dallon për interesave të politikës. Unë duhet të them këtu se presioni ndaj nesh do të marrë shembull gazetën Koha, ka qenë dikur edhe i dhunshëm, formë fizike,
ka qenë pastaj edhe me bastisje të policisë, i kanë hy në shpi kolegot Arben Ratkoceri, 20 pjestar të njësive speciale në mëngjes herët, në 4 ora, dhe thot, kemi pas, edhe, i kemi provu gjitha, më herët, kur kemë punu në gazeta tjera, në televizionet tjera, në fakti, kështu më radhë, presionet kanë egzistu, tani sot, ja për gazetën Koha, do të them se presionet dalojnë me ato që ishin dikur. Janë forma pak më ndryshe, po unë prapë se prapë e potencoj se fajin kryesor për mediat e vërteta në Maqedoni e ka pikë pari situata e keqe ekonomike në vend. Sepse mediat të cilët janë të koncentruar dhe të fokusuar që të marrin, do të thot, ato mjetet të cilët tregu i lirë i ofron për interesat veta, kuptohet, ato do të detyrimisht do të respektojnë të gjitha standardet e gazetarisë profesionale. Mu më vjen mirë që në këtë fotografi të zezë, gazeta Koha vlerësohet prej Institutit Republikan Amerikan vitin e kaluar, në dy matit që i ka bë, gazeta më e besuar në vend, bile edhe në krahasim me mediat maqedone. Ku është sekreti sipas meje? Duket se ne jemi të vetmit si medium që është themeluar nga dy gazetarë. Edhe që 10 vjet që funksionon si gazetë, gazeta Koha, unë nuk di të kemi pasur spaku edhe një incident apo një mosmarrveshje me kolegët tanë që punojnë me gazetë. A nuk janë pak? Pse? Se këtu mendoj se është përparësia jonë se njohim edhe në punëtorët, gjithësisht në gazetarët, në shojmë pikës pari vetë vetën. Edhe trajtimin e kemi ndryshe. Për atë shkak edhe deri tash mund të them se me të vërtet kemi arritë edhe suksese, kemi lanë gjurëm në këtë 10 vjetës. Po, për situatën në përgjithësi, pajto me vlerësimet, po ato sulme, ato presione nuk janë të sotet, ato kanë qenë edhe më herët. Çështja është këto çka po bëjmë ne dhe si ta ndryshojmë gjendjen. Kush na ndryshon neve? Jo partitë politike, dihet partitë politike dhe ne të jemi në pozitën e tyre, do të tentojmë ose me hatër ose me zor të përfitojmë mediat kak ne. Ne çka po bëjmë? Kto është problemi? Ne sot jemi në vendin e 100 e sa. Ne po shkojmë dita ditës keq e më keq. Cilat janë format, çka kemi bë deri tash, çka duhet të bëjmë? Unë mendoj se ka pikë pari, mos ta zgjas, ndoshta do më tutje gjatë debatit do të bisedojmë për format si të ndryshohet kjo situatë. Diagnozën po e dim kret, më e din edhe çdo ditë përsërisim. Hajde të ofrojmë zgjidhje. Unë kam zgjidhje. I kam folë për zgjidhjet, mirë po për fat keq nuk po më dëgjojnë shumica e kolegëve, tu përfshi edhe shoqatën e gazetarëve, kemi qenë në për seminaret ndryshme, kemi bisedu. Çështja kryesore është, nëser është çështja e financimit të medjave. Ne flasim për dekriminalizim, e bëjmë pikë kryesore të negociatave. Ja, e fituam atë çka deshtëm, mirë po tash pasojat i kemi më të mëdha. Çdo herë do të thotë mbaret një liria e gazetarit, mbaret nga liria e mediumit. Liria e mediumit varet nga liria e financimit. Kjo është zinxhirë, s'mund t'i veçojmë vetëm gazetarët. Do të thotë është po. Okej, do të besoj që do të flasim. Nëse ka mundësi vetëm dy fjali vetëm. Çështja e parë është se lirimi thotë se ka pas presione, ka pas ndërhyrje të policisë në shpinë e pronarit. Është faktës, po them. Po, jo, ajo e dim edhe ne. Dhe në anën tjetër themi ne i kemi faj. Çfarë faj ka Arbeni që policia i ka hyrë në... Ka faj, ja po të regoj, jo faj Arbeni, kanë faj kolegët tjerë, sepse kur është ataku Arbeni, s'ka dalë asociata e gazetarëve atër s'ke qenti, me mbrojt Arbenin, as kolegët tjerë, po dikujt edhe... As intelektual të mbrojt. Po, shto është problemi? Kanë qenë me gishta që i kemi numru, po dalim prapë të ajo që tash parës. Problemi është se ajo që ka shku nuk mund të akthejnë. Dere sa nuk në prejkë në interesin tonë personal, kretë në regullë është ata ledigjët shtëpia e këjshisë. Pastaj, kjo qështje e solidaritetit është po përpikimi. Mund vjen mirë që e sot para burgu të shutkës edhe në gjitha mediat, sinqerisht unë isha skeptik se
do vinë erdhën gjithë për ta mbuluar. Jo, s'kan ardhur gjithë, thonë shumë, një koleg që nuk kanë ardhur sepse janë jo, jo, të ofenduar. Jo, flas për media, jo për gazetar. Unë dyshoja se media do ta fare do ta mbuloj. Ka mendoj se goditja më e fortë që është bërë medias në Maqedoni ka qenë mbyllja e Anishit. Ne si duket atëherë nuk ishim të vetëdijshëm se çfarë goditje vdekje pruese pushteti i dha medias. E dënoi pronarin e medias me burgim me një me disa vite burgim. Tash unë nuk dua të vijem në rolin e të mbroj të bëj avokatin e pronarit. Por mesazhi që pushteti i ja dërgoi pronarëve të tjerë të medias ishte se nëse nuk jeni të disiplinuar, të gjithëve do ju mbyllim, do gjejmë mënyra dhe do ju dërgojmë në burg. A të gjithë ishin të përgjigjur pak a shumë. A janë gazetarët fajtorë pushteti kishte për gjendjen ashtu siç thot Lirimi, sa kanë arritur gazetarët të identifikojnë interesat e veta karshi atyre të politikës ditore? A është situata ekonomike një prej faktorëve për këtë gjendje të medjave? Shikoni kjo të gjithë bashkëbiseduesit këtu than nga një pjesë të problemeve të cilat janë shumë shtresa të probleme janë shtresuar në hapsirën mediatike dhe rezultati po shihet. Tash Maqedonia është vend i cili është i cilësuar nga Freedom House si vend i cili nuk është më i lirë. Do thotë nuk është as pjesërisht i lirë si që ishte për shumë vite me radhë. Mirë po, edhe pajtohem me atë se, ja, ata që me detyrim apo jo duan të jenë neutral dhe të shohin pak gjërat prej një distance, se gjatë këtyre 25 vite, edhe elitat politike, edhe elitat ekonomike, elitat intelektuale, po edhe elitat gazetareske, kanë një pjesë bukur të madhe të fajt, pra të pse është gjendja këtu. Mirë po, unë kisha dashur të vë theksin se mirë është ajo faji është kopila, po se cilit mund t'ja lësh edhe askush nuk do të pranoj. Mirë po, ja të kthehemi, kush është ai i cili e solli gjendjen gjerë në këtë derexhe. Këto 10 vitet e fundit, për herë të parë në Maqedoni, u mbyllën media. Në këto 10 vitet e fundit, për herë të parë, hapta ziriheshin gazetarë. Në parlament, ja, kolegu ju që është i pranishëm këtu, kameramani, alësatit, e kështu me ratë, kemi rastet të ndryshme. Për herë të parë në këto 10 vite, u burgos gazetarë, po burgosen gazetarë. Për herë të parë në këto 10 vite, ne kishim përzënje të gazetarëve prej galerisë të parlamentit, duke kyçur edhe kryetarin e shoqatës së gazetarëve, i cili ngulte këmbë që të shohë atë të cilin të gjithë dinim pse përzihen gazetarët, që mbyllen sytë se pastaj duhet filloj qoteku mbi deputetët. Do thot faji, degradimi ka vazhduar prej pavarësimit e Gjertani, mirë po ai i cili i dha një shtytje të madhe këtij degradimi, ka emër dhe mbiem. Ai është pushteti dy krerësh, VMRO dhe BDI. Pikë së pari Nikola Gruevski dhe klika e naçallnikëve për rreth ti, dhe klika e shërbëtorëve në media për rreth ti, klika e të gjitha atyre të cilët punojnë në atë makineri propagandistike, edhe pjesa tjetër e pushtetit BDI-a, e cila fatmirësisht për ata nuk ka pasur një, si të themi, një kundërshtar të tillë politik apo shoqëror brenda për brenda shoqërisë shqiptare në Maqedoni dhe nuk ka pasur nevojë që t'i ushtroj presionet e njëjta që i ka ushtruar VMRO-ja, se përndryshe në instrumente nuk dallojnë shumë mirë, e tha edhe ish ministresha për punë të brendshme, to ashtu go pravi me një, go pravi i duja, po atë që bëjmë ne e bën edhe BDI-ja. Mirë po s'kan pasur nevojë që t'jen aq të hapur, e kur patën nevojë, do të tyre vite muajve të fundit, pam se edhe BDI-ja di të shantazhoj mediat, t'ju hedh brenda një dite pa di disa medjave, të sulmoje, të diskreditoj media, të kërcnoj gazetare, kështu me radhë. Dhe thotë, kjo është një pjesë e një loje të njëjtë. Dhe këta dy faktor politik janë, dhe thotë, fajtorët kryesor pse jemi këtu ku jemi, tani. Jo që një pjesë e fajt, sigurisht nuk në atakon edhe neve si komunitet mediatik, edhe klasës politike, ekonomike, intelektuale, kështu me radhë. Si të dalim nga kjo gjendje, spaku sa i përket profesionit gazetarëve, mund të shjellojmë edhe gjëra tjera, mirë po, mungesa e solidaritetit, pikë së pari, duhet të kompenzohet të evitohet,
dhe mungesa e standardeve. Edhe në pjesën, në hapësirën mediatike, në të cilën jetojmë, sidomos në hapësirën mediatike shqiptare, jam duke vrejtur atë çdo ditë, përveç mungesës së kritikës, në shumë prej medjave, që në shikim të parë duken si neutrale, mirë po po t'i analizoni me metode pak më shkencore mediatike, do të shikni se aty ka mungesë të kritikës ndaj pushtetit, që është një problem me cilin ne si shoqëri shqiptare këtu në Maqedoni duhet të përballemi. Edhe e dyta është mungesa e solidaritetit, mungesa e standardeve, të cilët duhet të rinë gjallën në hapësirën mediatike, që të kemi sukses të dalim nga kjo situatë, se do të ndrojë gjendja politike, mirë po ky degradim i medjave, nëse nuk bëhen ndryshime rrënjësore, nuk do të ndryshoj. Naçallnikët mediatik vetëm do të ndrojnë pronarët, nuk do të ndrojnë tertipin apo qasjen të cilën e kanë ndaj gazetarisë. Kjo ka ndodhur më herët, do të ndodhë edhe nesër. Mënyra se si të luftojmë këtë gjendje, e cila është një metastazh shumë e thellë, është me ndërtim të solidaritetit, pa marrë parasysh se kush është i sulmuar prej gazetarëve dhe medjave, me ndërtim të, si të themi, permanent edhe konsistent të standardeve, edhe me emërim të fajtorëve të cilët i shohim qartë, fshati që shihet nuk do kallauz, me emërim të atyre që kanë faj, sepse gjendja ka ardhur deri këtu. Ka është vërtet ajo që thot Petriti, se situata është përshkallëzuar 10 vitëve të fundit. Por nëse ju seriozisht analizoni aktorët mediatik që sot drejtojnë mediat, janë njerëz që janë krijuar në kohën e një strukture tjetër. Prandaj unë nuk bëj dallim shumë mes këtyre subjekteve politike që deri tash kanë qeverisur Maqedoninë. Fakti është se këtë presion që kjo qeveri tash bën mbi media nuk e ka bërë ajo tjetra, por në fakt kontrolli dhe ndikimi mbi media ka qenë aty, se unë kam ushtruar profesionin e gazetarit edhe atëherë. Do ju tregoj vetëm një rast. Shkoj në një presë konferencë të Partisë Mbështetje, ishin socialdemokrat, dhe më afrohet zëdhënës i kryeministrit, më thotë, do të parashtroni pyetjen? Edhe unë i them, cilën pyetje? Ai si duket i kishte përzier kablot, në vend se ishin marrë vesh se çfarë pyetje i bën kryeministrit. Do thotë, këto forma kështu naçallnikësh të kontrollit medias kanë ekzistuar edhe atëherë. Por kjo që tash po ndodh është e papar më herët. Shife, socialdemokratët kishin një përparësi. Pse? Sepse njerëzit që i kishin krijuar u besonin atyre dhe në një mënyrë ishin aty i trajtonin si tanat. Ndërsa lidhja kjo VMR-ja tash i shërben një pjesë e mirë atyre që i krijoi Crvenkovski, tash i shërben edhe Gruevskit. Po është puna se ato ideologjikisht nuk janë shumë komod me ata njerëz dhe vënë presionin e shtuar mbi ato media që ato të sillen në mënyrë ashtu siç pret pushteti. Atje tha lirimi financimi. Ne këtë e kemi adresuar këtë çështje dhe ne kërkojmë që të ndërpriten financimi kjo fushata qeveritare dhe të zbatohet parimi për cilin kemi folur ne i subvencionimit të medias. Dhe mendoj se kjo është zgjidhja e vetme e cila në një mënyrë do të ndihmoj median që ta ka përcej këtë krizë ekonomike, duke parandaluar ndikimin e pushtetit mbi ekipet editoriale të medjave. Ka forma, në perëndim, ka shumë forma modele të subvencionimit të medjas dhe nuk shohun arsye pse ne mos pranojmë një prej këtyre modele. Anita, po mundet vetëm ta plotësoj se Nasiri më tepër isha pajtuar se prodhimi Crvenkovskit apo Izaevit apo Georgievskit, më shumë pajtohem me tezën se problemi më i madh në mediat janë strukturat të krijuara nga shërbimet sekrete policore, të cilët që 25 vjet e bile dhe më përpara, e dim si ka funksionuar, disa prej atyre strukturave kaluan, tranzituan prej punonjësve shoqërorë politik në gazetare, u bën redaktore, e dim kariera e naçallnikëve mediatik si ka rjedhur, ato struktura do të thotë
vetëm ndronin pronar, mirë po pronari i tyre i vërtet, e dim se kush është. Dhe ato struktura, për fat të keq, janë të infiltruara, sigurisht se janë të infiltruara në mediat në gjuhën Maqedone, mirë po janë të infiltruara dhe në mediat në gjuhën Shqipe, edhe me ato struktura, ne kemi problem, edhe akoma do të kemi problem. Sa i përket financimit medjave, mos të harojmë se në marveshjen e Ohrit, një pjesë që është krejtësisht anashkaluar, është pjesa për mediat e komuniteteve. Marveshja e Ohrit merë për obligim, do të thotë, institucionet e shtetit të ndihmojnë në përkrahjen e medjave të komuniteteve dhe medjave lokale. Pas 15 viteve, përveç kësaj periudhe të fundit kur u hapën disa televizione, por jo falë ndihmës së shtetit, po falë bizneseve private, ne kishim mbyllje të gazetave të përditshme në gjuhën Shqipe, mbyllje të javore në gjuhën Shqipe, mbyllje të radiostacioneve në gjuhën Shqipe, mbyllje të radiostacioneve në gjuhën Rome, TV stacioneve në gjuhën Shqipe, Serbe, Rome, kështu me radhë. Do të thot, ajo që ishte e cekur marveshjen e Ohrit, u shkel, bile u përketsua situata, askush nuk fliste për këtë. Kush duhet të të flasë për këtë? Duhet të të flasim ne. Duhet të të flasim gazetarët. Duhet të të flasim intelektualet. Duhet të të flasim opinioni. Mirë po, për fat të keq, duke parë një pikturë më të gjërë nuk mere shumë. Vetëm një fjali. Ja, për që më ne në dokument të adorzuam partive politike, konceptin ju thamë, ndaloni reklamat, pranoni subvencionimin. Unë nuk mund të sërë, unë mund të kuptoj sjellën e partive Maqedone, sepse ato kanë më në forma tjera se si ndimojnë media në gjurë Maqedone. Por nuk mund të kuptoj parti shqiptaret mos e pranojnë këtë koncept. Ne u ofrojmë, do thotë, njeri prej atyre arsyeve pse duhet të mbështetet media është edhe çështja etnike. Do thot, mediat e bashkësive jo shumic nuk janë në gjendje që të konkurojnë në treg me treg. Sepse nuk e kanë tregun. Atëherë, dhe këto modele ekzistojnë nga Britania deri në Greqi. Do thot, subvencionojnë mediat e bashkësive jo shumic. Pse në Maqedoni kjo rezistohet, sepse si duket ato janë të interesuar që këto bashkësi të mbajnë kështu në këtë nivel zhvillimi dhe të mos mund të përparojnë në aspektin kulturor, arsimor, dhe të pretendojnë që të marrin një pjesë atë indikimi pushtetit ndaj bashkësisë Maqedonisë. Kur t'i jep të holla për mbajtje, që ti vetë ta kryosh për mbajtjen, se sa kur t'i jep të holla që ta emetosh reklamën që aje ka kryosh. Propagandën, Anita. Do të thot ka dy gjera shumë, edhe për atë shkak unë jam thellësisht kundër subvencionimit të medjave në përmjet reklamës. Jo, jo, medjave duhet ju jepen të holla që të kryojnë përmbajtje për interes publik. E jo të emetojnë reklamën që ka kryuar dikush, sepse aj me ndonë që këtë duhet të shikoj ose të kuptoj një... Një ndër elementet më efikase, efikasitet shoqëror për vënje në kontrol të shoqëris, është instalimi i ignorancës si vlerë shoqërorë. Dhe këtë duhet të argumentoj me disa fakte nëse më lejoni. Shumë e lehtë është të kontrolosh një ignorant, pavarësisht fushës kujt i takon. Dhe sistemet totalitare si ky, ose sistemet autokrati si ky, kanë sistemin e tyre të instalimit të ignorancës. Sepse njëri unë e ditëshëm, me dignitet profesional dhe dignitet njohurish, nuk e vënë në kontrol. Nuk e vënë dot në kontrol, sepse ka një ego që shpërthen, herdo kurdo. Dhe në që se dikush me ndonë që në këtë shoqëri këtu, në këtë shtetë, kjo nuk është bërë në njërë strukturore dhe përgaditur vite në pas, e keni gabim. Ja, po japë disa argumente statistikore, pak të statistikat, njështë du të besojnë statistikat. Pjesa më e pa ditur, më ignorante, a ne kemi një sistem shkollor të shkollës mesme tërësisht ignorante, sistem të rënuar komplet, të nuk e them unë, po e thonë, shumë kolegë të një shkollet mesme, aqë më shumë ato që na vidhë, na detektojnë, apo na skenojnë, nga bashkimi Europian, veçanisht të bashkuat Amerikës. Dhe ne kemi një sistem të instaluar ignorimi që në shkollet mesme. E dini ju, një nga tre qendrat shqiptare, s'ka në si shkupi Prishtina apo Tiranë, niveli i analfabetëve funksional,
kam bëri deri në 94%. E kuptoni ju këtë çfarë do thotë? Dhe kjo 94% e analfabet funksional kryesisht vinte prej studimeve shoqërore. Prinin të parët ishën profesionit e gazetarisë. Si do bësh gazetari profesionale dhe të ndershme, shoqërore, me ignorant? Si do e bësh këtë? Kur, në perëndim, Shtetet Bashkuara të Amerikës gazetarët janë njerëzit më të ditur enciklopedinë vetë, në të gjitha profesionet e tyre, dhe mendoni që eventualisht materialisht edhe mund ta blesh atë, por moralisht nuk e ble dot. Këtu e ble çdo gjë, sepse gjithçka është e lirë. E dini kush regjistron ju në gazetari në Maqedoni? Ata që mezi kanë mbaruar shkollën e mesme. Dhe kryesisht vinë analfabetët e funksionerëve të lartë. Që të marrë si do një diplomë, që të nesër të afusë në... Po pse regjistron atë? Sepse sistemi au mundëson, sepse s'ka sistem klasifikimi. Krejt, unë kam thënë publikisht, universitetet tona publike kanë instaluar në mënyrë sistemore ignorancë. Dhe shpesh herë them, asnjëherë ne, si pedagogat, nuk kemi problem me studentët. Ne kryesisht kemi problem me rrugaç të cilët universiteti i pajis me indeksa. Me diploma, me kiqë, me diploma. Të nuk e di, kjo është në fund. Kjo është në fund, si rezultat. Po fillimisht i pajis me indeksa, dhe pastaj përzihet i dituri me ignorantin, rrugaçi me të urtin, i dituri me të paditurin, dhe ne jemi shoqëri kaotike, atë që e thash në fillim. Dhe më falë, në këtë shoqëri, me këtë një sistem kaotik të vlerave, ti atakon gazetarë, është e pandershme. Ne duhet fillon të marrim fajn për vetë. Unë jam i gashëm të marrë fajn për vetë. Në gazetari, në Maqedoni, në të dy universitetet, edhe ajë publike dhe kyqetri privat që parja. Në nivelin e shkencave shoqërore, merdi statistika shift, regjistrojnë analfabetet, ata që janë analfabet institucional. Dhe si preti, me si, një njeri që mezi di shkrim lezim, dhe kur i thua një fjali të përbërë, ta shkruaj, nuk din ta shkruaj. Dhe kur shkruaj një mesaj, të shkruaj një dialektin e katundit vetë. Ndërko ka mbri vitin e 4 në gazetari, qëfar du thua shti? Dhe ne jemi dan nga dar, jemi shëndruar në një shoqëri sistemore të ignorancës. Edhe një, ta mbyll këtë ide. Një ndër elementet të funksionalitetit, që ka vëmëroja me BDI, që funksionojnë perfekt, sepse që të dyja në parim janë parti rurale. Konceptualisht funksionon me koncept rural. Dhe ato këtu janë perfekte me njëra tjetër. Edhe pse, në kuptimin nacional, daloj, nuk është BDI-a si vëmëroj. Edhe për nga çështja e asaj që fashtuhet instalim edhe mekanizëm veprues. Por, për nga koncepti, janë të dyja partitë cilat nuk pranojnë sistemin e ridefinimit të vlerave shoqërore që i kemi këtu. Dhe e përsërisë dhe ta mbyll këtë ide. Tani kanë mbetur gazetarët i kritikojnë. Po çfarë kanë mbetur këtu? Që kanë mbetur si vlerë që ne do ta marrim si kur praktikisht sistemi këtu është i korruptuar. Vetë këtë fjali. Shkolla e mesme dhe fakultetet janë ato cilët krijojnë vlera, nuk është kështu apo nuk është kështu? Çfarë vlera shkrijojmë ne kur ne me 94% të atyre që i pranojmë dhe diplomojnë në kategorinë e sistemit të vlerave dhe dijes europiane bien fillojnë me 64% deri në 94% të formatit të analfabetve funksional. E din këta që merren në politikë të fakt? Në fakt e din ata, por nuk duan ta pranojnë sepse ata vetë kanë krijuar këtë. Të lutem. Çfarë bëjmë ne që ta luftojmë individualisht në mënyrë grupore është e pamundur. Duhet kërkuar ndryrimin e sistemit. Bësh klasifikimin e vlerës. Ai që nuk din, le të shkojë të bëhet mekanik, do të shpunë ndeshme dhe mekanik ti edhe kamarier. Edhe traktorist me u bësh punën ndeshme. Mjafton të dish ta bësh atë punë. Ndërkohë, cili është sistemi ju nivel? I kam ngelur bosh lirimit për pjesën e financimit të medias, i pari e hapi atë çështje, ndërkohë Naseri dhe Petriti. Mund të vetëm dan... se do e çështja e financimit desha këtë, do thotë është përgjegjësia, unë e kemi ne qartë se për, të gjithë në një apo mënyrë tjetër jemi përgjegjës. Do ju tregoj nga përvoja personale. Do thot 20 vjet gazetar dhe asnjëherë nuk kam lejuar që dikush të më korrigjoj tekstin, të më imponoj se çfarë të shkruaj asnjëherë. Dhe në kohë të fundit erdhi një ekip i ri redaktorësh në gazetën ku punoj unë dhe filluan një praktikë tjetër. Ju them, shikoni, kjo nuk
këtu nuk e pranoj. E di cile ishte përgjigja? Nëse të pëlqen, urdhënon, nëse jo, shko. Dhe unë zgjodha të shkoj. Atëherë, cili është, çfarë ne plus mund të bëjmë si gazetar, përveç se t'i themi jo shëndrimit të profesionit gazetarit në një propagandist. Të plotësoj në atë. Dhe mendoj se ka shumë gazetar që kanë vepruar në mënyrë të njëjtë, por nuk doan që ti ta bën publike. Pas një hulumtimi. Kjo është një rezistencë që i bëhet kësaj gazetarie jo profesionale dhe propagandiste. Sipas një hulumtimi të sindikatës së gazetarëve dhe punonjësve në media, 65% e të anketuarve kanë deklaruar se janë ushtruar cenzurës dhe gjysma e tyre se bëjnë autocenzurë. Kjo është një fakt nga vetë sindikata. Cenzura të shpije drejt autocenzurës, sepse ti merë mesajet e shefit tënë, edhe pastaj shkruan mbi bazën e dëshirave të tia, jo mbi bazën e realitetit objektiv. Kështu funksionon gazetari? Sepse për ndryshe, si i thonë ajo shpreja, shkon do në të rënosh murin me kokë. Redaktori, kur nuk dëshiron që një tem të atrajtojsh në gazet, ti fleta i shikon në altë në plafona, po meret me diska tjetër. Dhe ajo porosia është e qartë, do të thotë, ajo temë është e papëlqyeshme për të trajtu në media. Apo në epni neve radhën të folin në jo. Janë disa çështje po të cilat duhet të përgjigjesh, por me që jemi te financimi dhe ne financojemi nga reklama, do duhet bëjmë një pushim të shkurtër pasi të na hapësh ti përgjigjen, cila është forma e duhur sipas teje? Është pak më e gjatë përgjigje. Është pak më e gjatë. Okej, do ta dëgjojmë. Naseri dhe Petritik folën për subvencionin të përmbajtjes dhe jo financim përmes reklamimit. Që pak a shumë në Maqedoni drejtohet si favorizim. Unë jam edhe gazetar edhe pronar, edhe çdo herë i them, unë nuk po du të lavdrohem, po kam përparësi se i kam provu të dyat. A pse nuk më dëgjon kur kam thënë shumë më herët, problemi kryesor në gazetari është financimi, jo dekriminalizimi. Pas ligjit kemi gazetar në borë, kemi dënime drakonike, për para se kemi pas nëse. Si kemi pas, po si tregomi sa shembuj, tregomi sa, tregomi, unë të nëmre gjithë, ka pas gazetar që është dënu me 30.000 euro për shpifje dhe nuk është, shoqata gazetarve nuk ka mbrojtur gazetarve. Nëse arsyetimi jo të zdojrë ka qenë se ne nuk meremi me qështjën e medjave, në ke thanë në zdisa erë. Ajo është çështje e juve si media, ne merremi me çështje, smundesh me datë ato me thik. Do thotë ti nuk i lexon analizat që ne bën. Po jo, po s'kam çka të lexoj, unë jemi takuar 100 herë kemi biseduar nëpër konferencë. Janë analizat që janë publikuar në media. Ato analiza, e ke analizën në Mavrova, po? Jo, jo. Plan aksionar. Okej. Është analiza e sistemit mediatik që është bën në Maqedoni? Mirë. Dhe shtylla kryesore është çështja e financimit të medias. Mira, banta, unë nuk po të ndërhyj asnjëherë, më duket, sapo flet. Së pëmle asë një fjalit të mbarej. Të regom, a patëm një plan aksionar ka që në Petritin më vrof. A u morën vesh aty, edhe aty e ke pas ti, bingo e ke pas, e ke pas pas vetës gjithë gazetarët, edhe Latasin, edhe Borjan Jovanovskin, edhe Kretin, jo, i kemi pas ketë gazetarët, apo, edhe përpilum një plan aksionar. Qëka u bëm atë plan aksionar? Refuzoj qeveria. Po, refuzoj qeveria, po ne qëka u bëjmë? Ne kemi rezistu dhe jemi këtu ku jemi. Ku kemi qenë, ku jemi tash, si pas matjeve të lirisë medjave? Edhe kjo është fajon, që gazetat janë... Po është fajon nësër, sepse... Që unë kam humë vendin e punës është fajim, apo? Nuk është vetëm, si mi të folë për vendin tëmë të punës, po jo, jo, po flasim për 50% gazetarve që kanë humë vendet e punës, për shkak se kanë refuzu, punojnë në media që bëjmë propagandë për qeverinë. Dëgjo, atje jemi marrë vesh, për një plan, falbe tash, mos më relativizot, tash më abetim, ka dalë pak. Jemi marrë vesh për një projekt, pas cilit kemi ndajtë gjithë. Nuk është ashtu, ve. Si nuk është ashtu? Nuk është ashtu se kërkush nuk e mbështet atë projekt. Shive, nuk e mbështet, po atë kemi... Ju flisni se Latasi e mbështet, po nuk e mbështet. Po ishte atje edhe votoj atë. Mërë, qëfar votimi a i shiko sa fletë ashtu? Në kretë ishim aty? Kemi pas agendën, më falë, kemi pas agendën, po ja, ti mund është me kapë se ke qenë edhe i ka qëndru më brapa aty. Ja, përshemë, tash Latasi në shkrun kodin etik të mbulimit të fushatës zgjedhore dhe shiko se si raporton dhe zë. Përmende, pare zja ke ofru partive shqiptare një propozim. Po edhe ne ta ofrum ty një propozim. Shka zbëjke në të propozimin tonë?
Cili propozim? Një amandaman ku regulonte reklamimin e medjave Macedone i kërshim medjave Shqipe. Pse nuk i qëndrove mbrapa atë amandamani, edhe u thire se Van Hojte ka propozimin tonë. Po si përfaqësues si Van Hojte, si përfaqësues i jonë, edhe ne më duket se kemi pas një amandaman. Modele që ne i propozim duhet të jenë modele evropiane. Ne nuk mund pranojmë modele tunguzis edhe të... Ne tunguzis i propozim. Jo, janë ne që propozim. Ajo që është model evropian, është subvencionimi i medjas, edhe bëhet në bazë të disa kritereve. Kjo është normë evropiane. Jemi të folë për reklama qeveritare, jemi të folë për shpallje, ku janë pjesa më e madhe. Ne ta ofrum një amandman, sepse si pas ligjeve në fuqi, çdo institucion shtetëror është i detyruar, vërtet edhe kjo është fshi prej ligjit vitin e kaluar. Dhe këtë kanë votuar Partia Shqiptare. E kanë votuar. Edhe ti kërkon përgjegjësi te gazetarët. Jo, po unë kërkoj se unë si kam votuar, atë të kam votuar ty. Edhe unë kërkoj prej teje me përfaqësim interesat e mia. Edhe kur jo, po unë ta kam. Ishte reagimi? Jo, vetë kemi dhënë amandmanin për me ofruar në bisedimi ku u bisedoishin edhe ku zgjidheshin punët. Edhe ashtu zgjidhet, mendoni ju se sikur. Po s'ka vullnet politik për të zgjidhur problemet. Sikur kishte ashtu, sikur mendon. Ato janë nuk e shtojnë në media. Ato nuk pranojnë propozimet e faktorëve të ndërtuar. Mirë, morë shtrohet tavolinën. Cili qëndron Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian do të pranojnë propozimet e shoqatave. Pa s'ka si ta pranon kur nuk i ke shtruar tavolinë. Janë shtruar gjitha kërkesat. Kët amandman për këtë që po flasim. Tavolinë. Okej. Atëherë, bëjmë një pushim të shkurtër me reklama dhe kthehemi për të debatuar lirinë e medias në Maqedoni. Kthehemi në studio në debat në Klik Plus, sonde të ftuar, Nasel Selmani, Ymer Ismaili, Lirim Dullovi dhe Petrit Saracini, flasim për lirinë e medias në Maqedoni, po diagnostifikojmë problemet dhe po flasim për zgjidhjet eventuale. Një prej zgjidhjeve që duheshte të ndodhë para zgjidhjeve ishte edhe reformimi i medias. Në një prej emisioneve të kaluar, Anaser the që ndërkombëtarët reteruan nga qëndrimet e tyre fillestare. A ka në ndryshim në këtë drejtim? Shiko, nëse diçka ka ndodhë pozitive në Maqedoni, është se faktori ndërkombëtar ka marrë qëndrime të drejta lidhur me çështjen e lirisë medias. Atë që ne kemi folur 5 vjetë, e ke qëndrim të faktorin ndërkombëtar. Propozimi që ka përpiluar faktorin ndërkombëtar, përfshirë bashkimin evropian dhe shtetë të bashkuara, në 90% të propozimeve janë propozime për cilat ne jemi angazhuar këto 5 vitet e fundit. Dhe unë kam informacione se faktorin ndërkombëtar ka ushtruar presion maksimal mbi partinë VMRO, që këto propozime të kalojnë, por ka qenë mungesa e vullnetit kësaj partie që të mos i pranoj këto propozime. Se faktikisht, nëse VMRO-ja do t'i pranon të këto propozime që ne i quajmë propozime të Van Hojtës, po janë propozime të gazetarve dhe të medias në Maqedoni, do t'a, si të thush, do t'i ikte nga dora kontroli që VMRO-ja ka ndaj medias. Dhe këta ato e dinë se nuk mund t'a tolerojnë, se për ndryshën nuk do t'mund t'a qeverisnin vendin në këtë mënyrë si që qeverisin. Dhe unë jam i bindur se jo vetëm VMRO-ja, po gjitha qeveri që deri tash kanë qeverisur Maqedoninë, qëllimisht kanë vënë kontrol në bimedian, sepse ajo është mënyra me e letë për të kriruar një realitet virtual para opinionit, se ato punojnë, se kanë projekte, se vendi përparon, se punsojnë njerë, se ndërtojnë rrugë, se ndërtojnë spitale. Dhe thotë, është mënyra me e letë për të manipuluar dhe për të kontroluar qytetarët. Qfar është ajo që ne kërkojmë? Nuk kërkojmë ne kush e di se qfar, ne kërkojmë që të ndërpritet dhuna kundër gazetarëve. Të gjitha rastat e dhunës kundër gazetarëve të zbulohen dhe dënohen ata që kanë sulmuar gazetarët. Dhe pse pushteti dhe institucionet e shtetit nuk janë gjendje që ta kryen këta obligime, kanë obligim ndaj qytetarëve. Se cili që... Ato janë në gjendje, po nuk duan të akrim. Po, jo vetëm që nuk duan, pa ato janë pjesë që orkestrojnë këtë dhunë. Dhe ju përmenë vetëm një rast, se sa pushteti është i lidhur me dhunën që ushtrohet kundër gazetarve. Në qeshor të vitit kaluar, i balafaquar me eskalimin e dhunës, dhe të drejten kisha frikë se përveç sulmeve fizike dhe rajeve që u bashin gazetarve, do të ndodhe dhe diçka edhe me keqe,
dërgova letër të gjitha institucionet ndërkombëtare, duke nisur nga Kombet e Bashkuara deri te Këshilli i Evropës. Dhe në mënyrë të drejtë për drejtë kërkova mbrojtje, që këto institucionet marrin mbrojtje gazetarët në Maqedoni, sepse jeta e tyre është e cënuar. Mbas dy javë morëm përgjigje nga Shtetet e Bashkuara dhe Komisioni Evropian. Dhe ato letra ne i publikuam. Ju e dini se brenda prej asaj dite deri kur filluan protestat e sektorit civil në Maqedoni këtu, nuk ka ndodhur asnjë dhunë, një rast i dhunës kundër gazetarëve. Kjo do të thotë se pushteti qëndron mbas dhunës që ushtron te gazetarët. Ata kur duan i din aktorët dhe i frenojnë. Dhe kur duan i stimulojnë dhe i nxisin që ushtrojnë dhunë kundër gazetarëve. Cila ishte dhuna që ushtruan kundër e dini se në protestat e fundit në target i sulmeve ishin fotoreporterët dhe kameramenët. Pse? Sepse ata ishin ata që do të dokumentonin apo do të transmetonin në botë për dhunën që ushtron të policia ndaj protestuesve. Dhe ky fakt, ky dëshmi, këtyre nuk ju pëlqen. Dhe prandaj goditën reporterët dhe kameramanët që mos i kapin këto skena të ushtrimit dhunës kundër protestuesve. Është çështja tjetër është ju e dini kemi gazetar në burg. Imagjinoni ky gazetar akuzohet për ndërmarrje kriminale, për shantazh dhe për spionim. Imagjinoni, në një vend ku qeveria e ka shëndruar gjithë vendin në një laborator të përgjimit masiv, akuzon gazetarin për spionim. Për çfarë flasim ne këtu? Janë përgjuar me mira qytetar të Maqedonisë dhe tashti për një herë, qeverisi kujtohet dhe institucionit shtetit ju kujtohet se një gazetar pas ka punuar për një shërbim të huaj. E dyta, a akuzojnë për ndërmarje kriminale? Ju lutëm, kreu shtetëror partijak i partive në pushtet është amnestuar për krime të rënda gjatë qeverisës së tyre. Me qëfar sy e faqesh, këto njerës kanë drejt të akuzojnë dikë tjetër për krim, apo për shantazh? Forme është forme vetme e qeverisjes, të kësaj qeverie, forme vetme e qeverisjes ka qenë shantazhi dhe presioni. Dhe tash ne vemi në situatë, ne sigurisht që ka edhe probleme tjera, kështu ansore për cilat mund flasim, po esenca është shumë e thjeshtë, se kjo shtetë, kjo qeveri, nuk do demokraci dhe nuk do liri të medjave. Sepse vetëm në kushte kur institucionet kontrolohen prej elitave politike që nuk kanë mbështetjen reale të qytetarëve, ata ndjehen komod. Dhe ata nuk do të lejojnë, do bëjnë çmos që këto kontrol që kanë mbi institucionet e shtetit, institucionet kyçe të shtetit, nga institucionet e sigurisë, gjykatave, sistemit ekonomik, do thotë të kompanive që reklamojnë në media. Dhe është, do të ishte imaginare që ne presim që duke mobilizuar gazetarët, qofshin ato 500 apo 1000, ne do bëjmë aq presion që kjo qeveri apo ky sistem të ndryshoj. Këtu, ky sistem do ndryshohet me një intervenim më të fort të faktorit ndërkombëtar. Unë nuk shoh subjekte politike në Maqedoni që sinqerisht janë të interesuar për ta demokratizuar këtë vend. Edhe këto të opozitës tash që kanë dalë kove të fundit janë si thosh janë si duket e kanë humbur udhën në obor, nuk merren me çështjet esenciale të këtij shteti, po merren me çështje ansore dhe unë nuk besoj se liria e medias do të trajtohet në mënyrë serioze pa mos pasur zgjedhje kredibile dhe të besueshme në Maqedoni, të cilat fatkeqësisht nëse mbahen me 5 qeshor nuk do të jenë tilla. Lirimi ka replikë. Pra po kthejmë te përgjegjësia jonë si gazetar. Ne bëjmë disa gabime kur jo më larg se javën e kaluam ne nuk e patëm problem si gazetë. Bëm një gabim një tekst, fatmirësisht reaguan pala tjetër, ju kërkum falje dhe u zgjidh problemi. Do thot, kur bëhet, ose më mirë thënë, është vështirë ta lexosh komplet një gazetë, lërë më ta bësh çdo ditë.
edhe normal, ndodhen edhe gabime. Mirë po, ne du të pranojmë nëser, se duke i marë në mbrojtje, s'po du të flasë tash konkretisht për askend me emra, po mundesh mi marë me mendi, dinë edhe ti. Kur marim në mbrojtje, si kolegë, disa kolegë tonë, të cilët me të punuarit e tyre jo profesional, i bëjnë dëm pikë spari gazetarëve të mirë, profesionit e gazetarisë, ne i dim të vlerësojmë, marin pas taj pa di, edhe ne të po të futemi në likurën e dikujt tjetër që jemi viktime. Ndo një shpifje do të pa disë, në qofë se s'me ka kërku në djesë, edhe do të dënoj. Edhe ne i marim mbrojtje vetëm se ata janë gazetarë. A i dim se kanë shkel me dykom standardet profesionalit gazetarisë. Ne i bëjmë dëm më të madhë në këtë mënyrë, sepse gazetarisë, sepse ne identifikohemi me ata persona në vend që ne të izolojmë ata njerës, edhe të jemi filtri i parë që në një rast të tilë, në një kontest të tilë, të themi keni gabu kolegë. Edhe është e ullës të i kërkoni falje. Këta kemi formuar këshillën e etikës. Po, nësër, po ka edhe rast të tjera që ti din shumë, mirë i kemë marë mbrojtje, disa kolegë të cilët je vetëdijshëm që i kanë shpif. Ndaj dikujt. Gjykata do vendosë për atë kanë shpif. Po, mirë, po ti nuk i ke lanë edhe gjykatës radhë, dvije deri në gjykatë, po i ke kritiku subjekte, mësë po du të marë mbrojtje subjekte. Në këtë mënyrë, unë po e marë mbrojtje profesionë e gazetarim, sepse një gazetar e ka fliqë në emën tim. Në Evropë, politikanët nuk padisin gazetarim. Mërë do ta padisin, po s'punojnë gazetarët atje, sikur se të ne shpifje palidhje, edhe me rënçaf njëri. Nëse duham të indrem Evropës, personat publik nuk do padisin gazetarë. Do dalin dhe do përgjë një shtërën, do thonë se informacioni i botuar është jo i sakta dhe kaqë. Po, në qofë se ka bërë padashe, po kur ta bërë me qëllim edhe ka saju në trunë në ti një historje për ty të mërshme, nuk është në regullë ajo. Unë do marë, ne do marim në mbrojtje qdo gazetarë, i cili do paditët, a për atë se është i fajshëm, apo së është i fajshëm, ka gjykata do vendosë. Mundet një minutë, më lehë, falinderit. Një të gjoj me shumë kujdes edhe më kujtua një thënje e Umberto Ecos para se të ndroj jetin djeri, që është një ndër njërëzit më analitik dhe më shkencor të shekullit 20 dhe 21, një besoj këni të gjuar, edhe ka pasur shumë qëndrime korekte, pak në përmendimit tim analitike shkencore, në bimedian përgjithsisht. Dhe shkrimin e ti të fundit që e kam lexuar analitik ishte për mediat. Dhe dha një konstatim të cilin duke e lexuar dhe analizuar, mu dukë si kur kështë jetuar një kohë në Macedoni. Dhe konstatimi ti për media në përgjithsi, pa hynë, në shtypë, në televizion, kryesisht më shumë atakon të portalit. E dini si kategorizoj? Si reflektim infantilizmi të shekullit 21. Duke reflektuar që tani, gjdo i marri i një katundit fundit atje, duke keq përdorë i internetit, do të bëhet VIP, dhe ajë do të bëhet vlerë. Ne nëmër të demokracis, ne nëmër të demokracis, se nësë kene kultur demokratike, ne përkryojmë anarki. Jo, kjo është e problemi, e ko flishe për këtë, që media, ku punoni ju, në vend që të kryojnë demokraci, duke mos qenë të vetëdijshëm për peshën e rëndë dhe shumë të rëndë me përgjegjësi publike, mediat në vend që të shëndrojnë në një vox populli, vox i shëndrojnë një, kishtë edhe një fjalë më të rëndë, gjerizë e shoqërore. Gjerizë e shoqërore. Pse? Pse thot Eco këtë? Nuk e them unë, unë të citoj vetëm Umberto Eco. Kur thot ai që media që është shëndruar në reflektim infantilizmi njerëzor bashkohor, kjo duhet marrë me shumë seriozitet. Sepse ajë nuk e thotë për Macedoninë, asë që është marrë me problemë Macedoninë. Ne si gazetarë, ne si shoqatë duhet t'jemi të parët. Jo, me këtë duhet të themë që ka një përgjithësi të madhe edhe të gazetarë. Kunder medjave, kunder portaleve, kunder gazetarëve të papërgjeshëm. Ne duhet të mbrojmë vetë vetën nga ato. Kemi pse formohëm këshillën e etikës. Mirë nëse. Në një ankohëmi në këshillën e etikës, nuk jam une apo lirimi, që të thotë se kush është profesionist apo se është profesionist. Pra ndaj kemi formuar këshillën e etikës, ato do t'ullën, do t'diskutojnë, dhe do t'faktojnë nëse dikush i ka shkelë parimet e... Do t'funksionon ligjin, mirë po ne në shofë se bëjmë një zgjidhje dhe i lajmë portalet. Ja shta, nuk i fusim në kategorinë... Ashtu është në gjithë Evropën.
Po prap, ne si jemi vetë si... Ne duam të jemi si Evropa. Po si jemi, ne se kemi atë mentalitet. Ka dalim, ne bëjmë ca, i përzijim ca gjërat të cilën nuk duhet përzijen. Me legislativ, çdo kund në Evropë, në shtetet demokratike, është e zakonshme, e udhës të regulohen mediat me resurs të kufizuar. Do thot, mediat që shfrytëzojnë frekuenca, radio, televizionet, portalet janë media me resurs të pakufizuar. Mund të keni ziliard portalesh në botë. Okay. Apo, shtypi është media me resurs të pakufizuar. Do thot, mund të gjeni një shtyp shkronjë, bëni një ekip, mund të shtyp një gazetë. Kufizohen ato media, ose regulohen me legislativ, media të cilat shfrytëzojnë kohë të përmbyllur 24 orësh, nuk mund të botojnë 60 faqe, nesër 80 faqe, nuk mundet në portalin të hap faqe të re, do të thotë, ose rubrik të re, aq i ka hapsirën. Dhe për atë shkak rregullohen edhe për shkak të ndikimit të madh që e kanë në opinion. Gjë e dytë, unë kisha dashur më shumë të flas për mënyrën se si të dalim nga kjo gjendje. Për shembull, flasim për mënyrën se si komuniteti mediatik ka reaguar. Dy gjëra të gabueshme që e kam cekur dhe do ta cek vazhdimisht. Ne nuk duhet të hymë në negociata me kriminel. Dhe thot, nuk mund të hyet në negociata për gazetari dhe për media me kriminalet të cilët e kanë shkatruar gazetarin dhe kanë shkatruar media. Për shembull, të ulem në tavolinë me një shoqat të gazetarve e cila nuk është shoqat e gazetarve, kur nuk do ta kisha pranuar dhe nuk duhet të pranuar. Ky është një gabim se me vet uljen në tavolinë ti atë e faktorizon dhe e pranon, i jep legjitimitet. Alternativa? Alternativa është të shkosh në negociata drejt për drejt edhe ti jesh konsistent dhe të thuash, këta nuk janë pjesë e profesionit tonë. Kur do të bëni negociata për industri mediatike, për reklama, për ande këte, do të uleni edhe me këta. Kur do të flasim për gazetari, do të flasim, do të slisni me gazetar. Edhe një gjë, sa i përket ligjit, ligj për portale ka, mua më pengojnë generalizimet se ka edhe portalet mira, do të duhet me emra të i themi ky portal, ky portal, ky portal. Ligji për shpifje vlen edhe për portalet. Ligji për marrëdhëniet punës vlen edhe për portalet. Ligji kodi penal, gjua e urrejtjes ku sankcionohet, vlen edhe për portalet. Sepse nuk zbatohen në Maqedoni është një çështje tjetër. Sepse nuk ka vullnet politik të zbatohen ato ligje është një çështje tjetër. Ajo që mediat elektronike të internetit nuk janë eksplicito të përmendura në ligjin e medjave, nuk i anashkalon kodin penal, ligji për shpifje. Do thotë të gjitha përgjegjësitë si një kompani i kanë. Tjetër është gjëja sepse disa, një pjesë bukur e madhe e portaleve punojnë ashtu siç punojnë dhe kërkush nuk i merr në përgjegjësi. Ne aty duhet ta fokusojmë luftën. Solidariteti për brenda nesh, mos pranimi i negociatave vetëm për negociatave, se përmes negociatave të tilla, pushteti blen të ko, që prej 2011-ës, apo duhesh të nasër tulemi me zëvendës krye ministrën e atërshme e zonjën të Uta Arifi, atër filloj negociata mes gazetarve dhe u zgjat dhe lodheshin shoqata të gazetarve dhe bëheshin negociata vetëm për negociata dhe në fund ata fitonin një plus në progres raportin e ne fitonim media të mbyllura në po atë vit. Nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Ne kemi negociuar për çështjen e dekriminalizimit vetëm të sqaroj se po thoni diçka që s'është e vërtetë. Nuk është negociuar gjatë kohë, është negociuar për 6 muaj dhe u bë dekriminalizimi. Atëherë kur mbrinëm natë që thot Lirimi që të flasim për financimin e medias, qeveria ishte e papërgatitur për diskutuar atë çështje dhe donte që të vazhdojmë me reklamat e qeverisë dhe u ndërpren bisedimet. Do thot ne nuk e lejum qeverin që të zhvillojmë bisedime për bisedime. Jo, i them, jeni të gatshëm që të ndërpritni? Jo, u ndërpren bisedime. Ne çka kemi dashur, po ata janë tu e çu punën e tyre nëse. Shikoj, ne bisedimet u ndërpren. Janë tu e bë. Po kjo është e vërteta se bisedimet u ndërpren.
Edhe pastaj e shfrytëzojnë rastin tonë ama jaki, ne bëm dokument, bëm këtë, bëm plan aksional, e thot pushteti, ha, kemi plan aksional, kemi ligjë të ri. Edhe gjitha janë këto plusë. Ato palavra faktorin ndërkombëtar nuk i shiten. Sikur të ishin shit ato palavra, Maqedonia nuk... Se shiteshin deri para një viti, dy viti shiteshin. I shiste me sukses VMR-ja dhe BDI-ja. Atëherë unë këtu do duhet të përmbyll emisionin, duke kujtuar opinionin që Maqedonia rangohet e fundit në rajon, si pas Freedom House, sa i përket të lirisë së medjave, dhe të kujtoj që në vitin e kaluar në bot jam vrarë 114 gazetarë. Një faleminderit që ishit sonte me ne, një faleminderit zotëri që ishit në këtë debat, takojmë sërish në debatet e tjera. Natën e mirë.